মিলাইম জে কানজি ইয়ে প্লাইমে নাহি দোর Gazetari Milaim Zeka me së dhimbje së madhe njofton përmes një postimi në rrjetet sociale se është ndarë nga jeta një ndër luftëtarët më të mirë të UÇK-s, Milaim Berisha. Pas ka ikur për në botën tjetër njëri nga luftëtarët më të mirë të UÇK-s, Milaim Berisha. Brezat e ri të Kosovës duhet ta kuptojnë se pak ta njerës edhe 2000 vite nuk do të ishim të lirë. Shkruan Milaim Zeka.